Partia Demokratike deklaroi sot se kryeministri Rama dhe një ministre e kabinetit ishin në krye të operacionit për vjedhjen e zgjedhjeve duke përdorur legalizimet e ndërtesave në këmbim të votave. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi publikoi urdhra dhe biseda në një grup online të ministres Balluku dhe një seri varësisht të administratës saj, të cilët prej më shumë se një muaj këmbenin lista dhe foto objekte shpaleje që i legalizonin para zgjedhjeve në këmbim të votave nga pronarët e tyre për Partinë Socialiste. Partia Demokratike ka bërë kallëzim kundër ministres Balluku dhe stafit saj për krime elektorale, shpërdorim detyre dhe grup të strukturuar kriminal që prej datës 12 prill 2021. Prokuroria nuk ka bërë asgjë, as për ta ndalur, as për ta parandaluar dhe as për ta ndëshkuar këtë skemë të pastër kriminale të blerjes së votave në këmbim të legalizimit të banesave. Edhe sekretari përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim Endrit Brajmllari foli për një masakër zgjedhore nga ana e Partisë Socialiste që po provohet dita ditës. Kemi depozituar në SPAK kallëzim për manipulimet të rënda proces zgjedhor nga komisionerë dhe drejtor të rilindjes, që manipulojnë votat duke bërë shënime dhe duke bërë votën e pavleshme. Kjo është padia. Do të depozitohet ankimimi për përsëritjen e zgjedhjeve në qarkun e Gjirokastrës për përjashtim antikushtetues dhe të palishëm masiv të zgjedhjeve nga e drejta për të votuar. Do të depozitohet ankimim për pavleshmëri të njësër qendrash votimi në Berat. Ndërsa drejtuesit kryesor të opozitës po përpiqen të dokumentojnë shkeljet e procesit zgjedhor, në radhët e Partisë Demokratike po shtohen zërat që kërkojnë dorëheqjen e kryetarit Lulzim Basha. Antari i kryesisë PD-s, Fatbart Kadilli, theksoi sërish sot në një takim me shtypin nevojën që sipas tij ka kjo parti për të analizuar humbjen e radhës dhe për të zgjedhur drejtuesit e rinj. Jam këtu për të kërkuar edhe një herë Lulzim Bashës dorëheqjen. Projekti i ekipit tij u provuaj pa aft për të prodhuar fitore për demokratët. Si i tillë ka shteruar dhe nuk jep më opsion për të ardhmen. E kemi mbështetur dhe e kam mbështetur me vetmohim. E theksoj me vetmohim për të na drejtuar në fitore. Nuk ja doli, nuk diti, nuk qe i zoti, dështoj. Socialistët nga ana e tyre kanë hedhur poshtë çdo akuzë për manipulim të zgjedhjeve dhe deklarojnë se qytetarët ju dhanë atyre një mandat të tretë besimi për qeverisur vendin pas përballimit të pandemisë dhe tërmetit. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.